Prošen det je ko je stan deruar edhe me provitan sotme, si zakonisht do me thana, duke marrë parasysh faktin se jemi në gjendje të pandemisë me COVID-19, edhe këtë herë provita doja kushtoj emisionin më kësaj teme, por kësaj radhe në studio kemi doktor, ose më sakt profesor Nevzat Elezin, epidemiolog, njerit edhe kryetari shoqatës së mjekve shqiptar të Maqedonisë Veriut. Në ndërkohë, më pakës më vonë do i bashkangjitet bisedës edhe kryetari e shoqatës së mjekve shqiptar për Europë, ose thënë më sakt federatës. Por me gjithat, profesor, jeni epidemiolog dhe besoj se nëse dikush mund të na fletë se çfarë po ndodh dhe çfarë krejt duhet bëjmë dhe si po veprojmë mirë apo jo, dhe më thonë është një epidemiolog. Fillim të emisioni, doktor, si ju, si epidemiolog, po e shikni gjendjen me pandeminë e virusit korona? Ju falenderoj një asë di e braftesën, shpresoj se keni njërin kompetent personde, është e fakt se jemi në vrullin e epidemisë, gjithësisht e pandemisë së COVID-19. Dhe situata është atyllë që populata është në uti dhe gjithësësi veshtë dhe trurin e kanë nga mjetet informimit dhe pres konferencët të cilët i mbanë ministri shëndetësis gjithësisht ata të dhanat të cilët i përcjellë ministri për mes komisionit për smundje infektive. Pra, jemi gati-gati se në shpicin asa që thonat pandemisë, për edhe këtu këne në Maqani, për edhe nga shtetet të cilën arrefekojnë, më thënë, me Shqipëri, Kosovë, Serbi, Malëzi, dhe më thënë, dhe gjithandej, përndej edhe e qujnë pandemi, atër kër i kalon kufit, dhe më thënë, ku... Edhe ku preken shumë vendet, po thuaj se gjitha vendet, po kontingentet, të thosht në këtë kuptimin, pra dhe vetë fjalla qërë dhe thosë e pandemi, dhe më thënë, ku një infekcion kalon dhe më thonë kufit e një kontingentit dhe kapën më shumë se një kontingent shprehet dhe më thonë në shprehet paraqitet pandemia, atë që bërja dhe organizata botënore shëndetësisë disa ditë më herë dhe më thonë që shpalli pandemin në mbarë botën nga ki virus, të cilin dhe më thonë akoma edhe nësi epidemiolog kemi shumë pak njëri rreth asaj se si përhapët dhe ku duen masat mbrojtëse mëse pari. Profesor, me qenë se në linje në Skype duhet të kemi doktoreshën Elona Meta nga Gjermania, kryetare Federatës së Mjekëve Shqiptar për Evropë, do e shfrytëzojmë rastin në një bisedë të shkurt me të se që të mos e mbajmë apo jo gjatë gjithë kohës në linjë telefonike. Shpresoj se do kthehemi do me thanë për detajet për cilat gjithsesi se na duhen ti marim nga një epidemiolog, jo rastish pra ju thuam sonte në provita. Qofim nëse po dëgjojemi doktoresh, Elona? Përshëndetje. Gjithashtu. Elona, jena emisionin Provita, bashkë jemi me profesor Nevzat Elezin, epidemiolog, njerit kryetari shoqatës së mjekve shqiptar në Maqedoninë e Veriut, por ju morëm juve për t'ju bashkangjitur këtu kësaj Provite dhe për t'na dhënë, do me thënë, ca informacione se si Federata e Mjekve Shqiptar po e ndjek dhe e komenton situatën me COVID-19 nga se kemi pandemija, po jo, do me thënë, janë të prekura gjitha vendet e botës. Atëherë, ne normalisht jemi të mobilizuar, është e kuptueshme që duke qenë se kemi 3000 mjek shqiptar nga të gjitha trevat në kemi kontakt të vazhdueshëm me një mjekri. Më vjen zëri mirë aty? Mendoj se mirë është. Po, okay. Mund të vazhdosh. Kemi bërë një platformë ku online kemi këto ditë që kemi platformën ku secili mjek specialist në Europë mund të një formë pas aty për të kryer përgjigje të gjithë shqiptarëve të cilët janë të kontaktuar me Kosovë. Pra një specialist janë të gjitha kanë janë një kontakt dhe kushto mund të informohet të ka në lidhje me dhëma në masa të kanë marrë për të plasë për Gjermani, për të e tjerë të atëm për gjendje në koronavirus në fratë në këtë Doktoresh, ju lutem, doktoresh, nuk dija pse po flisni pakës më shpejt, e zëri nuk po është pakës i qartë, vazhdojmë edhe prapë, shofim pakës më nga dalë, ju lutem që ndoshta mund t'ju kapim. Po, ndoshta. Se me gjithat në rjeta, po jo. Po,
Po, e kam fjallën që se cili bën shërbit e veta të gjitha ai koronavirus. Po dia ndryshon nga pandemia, si të thuash ka tepër i timin, lidhja është e keq. Lidhja si duke doktoresh është kërkoj ndjes, nëse eventualisht mund të më sërisht të provojmë që të vazhdojmë ne spaku. Vetëm shkurt spaku nga dalë, doktoreshë, ka nevoja po jo për panikë, është diçka që do e kalojmë pa shumë viktima spaku, dhe apo ndërmarin gjithë ekspertët e botës masat ashtu të cilat edhe duen, do me thënë, masat të cilat rekomandohen nga mjekët e mbar botës, po i marin apo jo për të kaluar sa më pak viktima? Atëherë, Gjermania ka ndjekur historinë e izolimit. Do të thotë që të gjithë personat kanë pasur karantinë, vetëm për ditë dhe personat që kanë lidhje me rendit janë aktiv në punë, për të qenë të tjerë që në shtëpi. Nuk e di nëse më vjen zëri. Doktoresh, po më vjen mirë. Jo, nuk po vjen zëri mirë, kështu që do duhet kësaj radhe ta ndërpresim këtë bisedë, kthehemi ne në studio, besoj se ndonjë rast tjetër, nëse jo, do gjejmë mënyrë tjetër se si do ju inkuadrojmë pak prapë në programin tonë. Shpresoj në mirë kuptim, si duket kemi probleme teknike. Kërkoj ndjesë. E ne vazhdojmë. Kalof shemjarë. Dëgjojmë. Profesor, deshëm bisedojmë, deshëm të marim ca informacione si mjekët tane komentojnë këtë, por me gjithat do me thënë e patë se nuk u realizuat për shkaqe teknike, nuk patëm shumë qka të dëgjojnë këtë. Unë se kuptova në fillim doktor Jashën Elonën dhe të cilin edhe përshëndes. Patëm rastin të të njoftone në konferenzët që e mbajten zbashku në Fakultetin Mjekësisë, Shoqatën e Mjekëve në Tetovë, konferenzën në partë, jashtë atë me thënë, në realitet të pare në mbajtë në Kosovë, të ditë në mbajtë në Maqoni, përshëndes doktoreshën dhe se e kuptova se mjekë shqiptarë ka një loj programit të cilët shkojnë për mes telefonatave, japin kujdestari, dhe më thënë që të japim informacione sa më të mira popullatë shqiptare që ndodhen në shtetin e Gjermanisë, diçka shumë e mirë për asije se i marën informacionet atje ku duhet, dhe më thënë dhe në faktikisht i marim për personeve të cilët janë adekuat, janë mjek të cilët japin edhe nga gjitha vendet ku kemi shqiptar mjek, janë dhe me thënë kjo rjet, edhe normal gjuhën shqipe, apo? Po, gjuhën shqipe është e shumë një veprim i mirë dhe veprim vullnetar, pra është për ta përshëndetur Elonën për veprimin të cilën e ka njësër dhe gjithësësi dhe të keset e përkrajë gjithmonë nga ne dhe... Edhe nga shoqata e mjekve, apo jo nga vendi. Po, doktor, të kthehemi do me thënë tek problemi në vend. Besoj se edhe ju e ndani mendimin se tashmë veç nuk po dim, a vetëm për mes kontakteve të drejt për drejt, apo infektohemi me këtë virus, apo ndoshta po flitët që edhe për mes ajrit kushtimisht, por ju jeni epidemiolog dhe ju lusë nësë qaroni që ka pëndodhë me këtë virus, por rritet numri pak më shpejt, apo jo? Ashtu si që e kemi pritur, apo? Mirë. Mund të themi se por rritet numri shpejt? Përgjësi, une... Më skriojnë panik nëse s'ka nevoj? Përgëzoj njerë së pari komisionin për mërëqe nga smundit infektive, të cilët sa kom njëri janë të gjithë profesional, dhe më thanë dhe janë të lëmis, dhe interpretimin gjithësisht për cilin në mjetet e informimit Ministrin e Shëndetësisë, i cili ka qenë shumë decid dhe shumë transparent në këtë ko të vështirë të kësaj pandemie, dhe ka për cilin dhe më thanë të gjitha vendimit të këti komisioni, i cili në komision profesional në kuptimin e marjes e masave të duhura në popullat. Unë shfrizoj rastin që për mes misionit Provita, dhe si misafir që jam këtu, dhe si profesional epidemiolog, të bëjsh sa më të thjesht mesajin e këti komisioni që populata ta kapë më mirë. Nuk duhet ne të futene në detaje, nuk duhet të futene në patogenezën i virusit, nuk duhet të futene në më thënë se në cilët i ka qeliza, të cilët i sëmona dhe se nuk i sëmona në trupin njëriut, populatës i duhet një mbroqe, i duhet një siguri. Atër që në fillim, e kemi thënë se duhet mbajt higjienë personale, është shumë e mirë për asje se fillimisht rruga e transmitimit të këti virusit ishte për mes lëkurës, gjithësisht duarve të tona, të cilët prekim
gjëra të cilën nuk I dim, kanë përmbajtje apo nuk kanë përmbajtje të këtij virusit dhe mandej indirekt përmes prekjes së hundëve të syrit apo të gojës përmes mukozës, domethënë vinte deri te infektimi I mukozës dhe mandej atje ku e kanë domethënë edhe qelizat prekse fillon të futet virusi dhe mandej të shumëzohet dhe të përcjellet domethënë edhe në organet e mposhtme të gjegjësisë deri në alveole. Pra, popullata ishte e informuar mirë, domethënë së pari duhet që të mban higjienën personale. Edhe distancë sociale. Me një sapun të thjesht, domethënë që kanë përmbajtje alkoolike, të cilët e kanë, domethënë nuk do ndërhiqni atje se sa këta persona çka bën lloj sapunit dhe të gjitha ata njëte dezinfektuese të cilët janë në përbërje të alkoolit dhe e mund të mbajnë higjienën personale më së pari dhe më thanë të duarve të tana dhe mandet të mjetëve të cilën e I përdorim në përdiqëmëri dhe më thanë telefonin celular, rrezet e dritarve, e shumë rrath atje ku mund të vjedhe më thanë dora njëriut në kontakt me viruset të cilët mund të jenë para praktisht të kontaminuara. Kjo ishte ditët e para, të cilët Ministri I Shëndetësisë, përmes këtij komisioni, I dha një apel shumë të mirë, domethënë popullatës, se ku duhet të bëhen ta bëjë atë barierën e parë që mos vihet deri te shpërndarja e këtij virusi. Dhe mbrojtja individuale e personave. Domethënë mos preken ka hundët, mos preken gojën, mos preken sirin. Kjo ishte ajo. Dhe mundësisht domethënë personat të cilët kanë temperaturë, kanë simptomë të ngjashme me atë të koronavirusit, të bartin maska, që mos vihet deri te përhapja e tyre, domethënë tek personat e shëndosh. Kjo ishte një apel shumë I mirë dhe edhe distanca sociale. E dita që sa është me rëndësi distanca sociale. E dita që doli që të mban distancë. Se kemi shumë persona që nuk I respektojnë distancën sociale. Llogaritet dhe janë shtatë studiuar mirë mënyra e transmetimit të ne kemi shumë rrugë. Rrugë kontaktit drejt për drejt lëkurë, rrugë kontaktit me mukozat, rrugët aerogjene, rrugët hidrike, rrugët përmes ushqimit alimentare dhe gjithë me ata. Spari, dhe më thonë, apelet e para që u dhanë se përcillet përmes kontaktit të duarve të palara. Dhe mandejnë direkt, dhe më thonë, përmes mukozës. Kohës fundit ka shumë studimet të cilët të kanë vërtetuar, dhe më thonë, se një kohë, në thojza, deri në 5 orë, mund të qëndrojë virusi edhe në ajet. Shka dhe të se, Kur thoni në ajër, lundron, si e sharoni këtë se nga ana tjetër po thonë nëse preken gjëra do me thënë të kontaminuara se të prekura me virusin, nga ana tjetër nëse mendojmë për në ajër, kur thoni jo, prandaj do doja do me thënë më detajisht që na kuptojnë dhe të na kapin të gjitha ta, kur themi se përmes ajrit, ne planifikojmë njerë ose ajë fusim në kokë, se diku në ajër qëndron ai virus. Pra, një nga aftësitë e këtij virusit, është që një kohë, më të gjatë se viruset tjera, ka aftësinë domethënë të qëndron në sende, të cilët I prekim ne, dhe një kohësisht domethënë studimet e fundit tregon se deri dikundi 5 orë, prandaj thash në toj, dikundi 5 orë qëndron edhe në ajër. Kur them në ajër domethënë na sharoni çfarë ne kuptojmë me lundron në ajër. Lartësia e kësaj mjegullut të ajrit është ajo që ne kuvojmë frym shkëmbimin. Pra se jemi ulur domethënë dikundi 1 metër, 1 metër e 20 lartësi, dhe me thënë, ose nëse jemi në kamp, dhe me thënë, dikur një 1 m 20 dhe 1 m 80, kjo është ajo ku ne bëjmë frim shkëmbimin. Aeri I cili shkëmbehet nga goja, dhe me thënë, me aerin atmosferik atje dhe ku bëhet shkëmbimi. Këtu ndodh që në rrasë dikush kalon me një infektuar me të dhe në moment kolitet, testitet, edhe të ndjatë të folër, dhe me thënë, ka mundësi që ato ti e eliminon jashtë, gjatë frim shkombimit, dhe afsi e këti virusit dhe që të qëndron gjallë një ko në aer, dhe rrasisht në rrasi kalion në këtu, dhe më thënë të bëjmë thithin e këtire. Drejt për drejt, aty për aty? Dhe më thënë, për mjes aer shkëmbimit, dhe më thënë të fusim edhe në organet e primaris këtë virus. Që dhe më thënë, nuk kam baruar, por si e mundshme, dhe më thënë, kohës fundit, dhe më thënë, këta 2-3 ditët e fundit e epidemiologët dhe specialistët infektologët e përshkruajnë domethënë se rruga e përhapjes është edhe rruga e aerogjene. Prandaj, domethënë edhe masat të cilat duhet ndërmarrë tash nuk është vetëm të marrin maska personat të cilët janë kanë simptome dhe dishuan se janë të sëmuar, që mos e shpërndajnë, tani duhet të bëhen edhe ata të shëndoshë, domethënë gjatë lëvizjes në hapësirat të hapura,
që mos e marrin tash, mos e thithin aerin e ndotur. Deri para një jave, do të thonë sugjeroni që vetëm personat e smurtë mbajnë. Atë e kanë sugjeruar edhe në këtë studio të provitës ekspertët e fushave të ndryshme e kështu me radhë, por ja tani po ndryshojnë. Atë thotë se ende nuk po njohim mirë virusin apo jo. Prandaj kemi ne një armik të cilin akoma nuk e dim nga vjen edhe si vepron. Studimet bën ditë ditës, domethënë dhe vazhdojnë të bëhen. Kanë vërtetuar domethënë jo gjatësinë e saj jashtë trupit të njeriu, domethënë dhe e ka mundsuar domethënë që kjo të bartet përmes sendeve nëpërmjet kontakte me lëkurën, indirekt mandej me mukozën dhe tani studimet e fundit domethënë që mund të ekzistojnë edhe në erë, prandaj sugjerohet tani që të bajnë maskat edhe personat e shëndor që ju rastësisht. Cilat raste i lutem na sqaroni se vet edhe nuk i ka mbajtur deri vonë nga se na keni rekomanduar. Domethënë tash ne jemi në lëvizje jashtë ambienteve të cilët nuk e llogarisin për shembull ambientet e shtëpisë, dhomës, nëse sigurisht që personin nuk kemi në vetë izolim ose i ardhur nga vendet me një ndryshim të lartë, domethënë, atëherë në vendet e hapura, domethënë, gjatë aktiviteteve ditore duhet të që dalin nga shtëpia, domethënë të vendojnë maskat që rastësisht, përsëri përmendje, rastësisht mos kalojnë në atë mjegu të aerit ku do të kishim edhe aer të kontaminuar nga virusi korona. Kjo është ajo që ditët e sotit edhe. Do me thanë, nëse shkojmë në shqitorit në bajnë, ku do që të shkojmë? Do me thanë, aktivitetet e ditore të cilët i bëjnë, do me thanë, dalje nga shpia, është mirë, do me thanë, të bardhët. Tani, cilët janë ato llojet e maskëve, cilët ata janë shumë ajo profesionale, dhe diskutabile të cilët, mirë po, është mirë, do me thanë, që një lloj barere mes aerit në thojzat të ndotur, i rastishëm, do me thanë, dhe personit të shëndosh, të vim një barierë të cilën do të kishim paramendu se janë ata maskat të cilët indirekt në mbrojnë që të futet aeri ndotur në mushkërit tonë dhe në mukozën e gujës, hundit apo sirës. Këto janë ata që populatët duhet të kuptonë. Pra, mos futet në detaje, mos shofë une ka shumë lëj lejmësh të ndryshme në rjetet portalet ndryshme të cilët fështirë se mund të kontrolojmë që të bëjnë ato më aktuale dhe më thënë temën, vendojnë në titull të ndryshëm dhe që, pra një apel të popullatë dhe më thënë, atë që kemi thënë për njëzit e sëmuar, tani o mirë që të bartin dhe më thënë edhe. Dhe dita pasaj dhe më thënë, këthim që është nga çdo aktivitet të tire ditor dhe më thënë, mirë është që duar dhe më thënë të bëhen me mjetë dezinfektuese, që i përmenda më herë dhe më thënë që virusin të cilin rastisht ndoshta që kemi marrë jashtë dhe më thënë, mos e fusim në për ambientet të mbilur dhe më thënë, në shpinë ambient të, ku kemi njerëz e familjes e të kështu me radhë. Kjo janë domethënë ditë gjërat që duhet sqaruar rreth rrugës gjithsesi rrugëve të transmetimit të këtij virusi. Edhe një çështje për shikuesit e provitës, jo për mjekët, se mjekët e dinë. Pse duhet kaq në mënyrë këmbgulse të mbajmë distancën dhe të themi të izolohemi ose mos të vizitojmë familjarët e ndryshme, miqtë, shoqërinë kështu me radhë, mos grumbullojeni, mos grumbullohemi më tepër se 5 veta në një hapësirë të mbyllur. Shumë mirë, domethënë edhe kjo një nga masat të cilat i ka dhënë komisioni dhe gjithsesi nëpër konferencat e ministrit ka qenë domethënë edhe mbajtja distance, domethënë nga njerëzit që mos grupohen më së pari dhe dita nëse vinë edhe më së afërmi, domethënë 1 2 3, domethënë të kenë një distancë mes tyre. Llogariti se largësia e lundrimit të këtyre pikave të përzira me virus është dikundin 1 metër gjysmë deri 2 metër maksimum. Pra, por edhe kjo, përse do ta përmendi? Nëse dikush është në afërsi dhe personi që të shtitën dhe në thojza është infektuar, atë mund të qonë dhe më larkë se 2 metër. Në të përësia se është përndëra me një shpeci shumë të madhe. Për sa kohë do të jetë kjo në këtë aer, dhe me thënë, shumë varet nga masia e këtire pikave. Përësia se sa më e madhe të jetë edhe peshtë molekularit të gjenë më të mdhaja, ata pikojnë më afer, ata të cilë që më të lenta, dhe me thënë, marim fëzat vetë mikron, ata shkojnë pak më lartë dhe qëndrojnë akoma më djatë në këtë atmosferë. Pra, prende kjo distanca, spjegohet dhe më thënë që të njëzit të rinë në distancë, mos afrohen një tjetërin dhe gjatë të folurit, gjatë të shtitjes ose gjatë të kulliqjes, mos vjetë dhe rritë e infekcioni këtine personave. Dhe pse tani nërë të dhe më thënë ishte që përveç kësaj distance, mos vizitohen dhe më thënë edhe njëzit. Ne nuk e dim kur vim në kontakt. Nuk e dim kush ka kaluar para neve.
me cilin kemi biseduar. Nuk e dinë edhe personat të cilët janë të infektuar, nuk e dinë a kanë pas medikim. Se kemi personat të cilët janë vetëm bartës dhe nuk shfaqin apo jo kurfar simptomës. Pra ndaj dhe me thënë, është e preferushme që vizitat në për familje dhe me thënë të një të rallohen dhe fare, mos shkohet dhe me thënë që mos jena ne faktor ata të cilët u avartim dhe u sjellim në përshpëri dhe me thënë dikujt tjetër, në pretekst shumë të rëndësishëm mos shkojnë të vizitojnë nga personat të cilët veç vuajnë nga një smundje kronike, sidomos edhe më thamë që ka popullat e cila ka me rrezikuar jo vetëm mosha, se koha fundi tregon edhe raste të cilët kemi edhe një vdekshmëri, por kemi edhe një përhapje të grupë moshe të ndryshme, dhe më thamë kemi edhe grupë moshe në dikundi edhe di vjeqare. Po se edhe kjo të ndryshuan këtë dëna, po se fidhim ishtë ta në fëmit nuk po preken, më të rinjë, jo ta një ndryshoj edhe. Pra, kjo të regon, thash edhe një erë nuk duhet të popullatet të futet në patogenezë në veprimit të këti virusit, por të dite se virusi nuk një mosh, nuk një të shëndoshe se të shëmuar, nuk një grupet e rizikuara, pra ai sulmon, dhe ajo më varë se ne sa kemi shëndetin e fuqishëm dhe të përgatitur në kuptimin e imunitetit, është që ne të shohim dhe më thanë se si të ta përballojnë këta. Në botë, në vendet të cilat kanë qenë të kapluara, Kina, Italia, tani Spanja, rekordmer në tani në përhapjen e kësaj smundjes është edhe Amerika, dëshmëria, dhe më thënë, numri i të vdekurve ndryshon, dikund ishte 5, më ndaj rritën në 7, vende nuk i njanë, dhe më thënë, por nuk dhe thësë kjo se ka dështu sistemi shëndetësor të këta. Por është e kreta jo që të ne... Edhe mjekët po preken, doktor. Dhe me thëmë pjesa dërmuse, mos temi dërmuse tani mos del se zgudzojmë edhe të kalkulojmë apo jo me, por një numër i madhi mjekëve për shemë po preket. Po mund nga jo. Po preken edhe mjekët tanë, doktor? Si e sharojnë ju këtë? Jo nga jo, dhe ne patëm shemë të më thëmë të mësojnë edhe një mjekët marrë një përvoj nga mjekët të cilën ndodhe në Itali, ku patë edhe rastet vdekshmërisë të personelit mjekësor, u desh që ta kapim më seriozisht, dhe më thënë dhe në balafakim, në dishim të pacientëve të cilët kanë një lloj simptomatologjie, pse jo në distancë, ato që përmendin si mas preventive, mos merret një anamnez e duhur dhe me kohë të shifën simptomet e këtyre pacientëve të cilët na vizitojnë, dhe dita është mjeku duhet kese mbrojtjen, dhe ta marrë shumë serioz, dhe më thënë, mbajtjen e maskës, mbajtjen e mjeteve mbrojtëse, veshin e tire, dhe më thënë... E kanë pasë më veshin adekuate, doktor? Ata të cilët besojt që kanë pasë të kujdeshëm, kanë qenë, dhe më thënë, dhe kanë kapë më serioz, që nuk ishtë rastin në fillim të pandemijës, dhe më thënë, pash kanë filluar, dhe më thënë, që këto masë mbrojtëse të japë rezultat dhe më pak e më pak kemi edhe personel mjekësor i cili kaplohet nga kjo smundje. Pra e kanë kuptuar seriozitetin e kësaj. Jo vetëm epidemiolog, jo para si gjithash jeni kryetari një shoqate që është mbi 1500 antarë që ka, apo jo, nëse zgaboj. Janë të sigurt mjekët tanë, doktor, apo jo? Kanë veshmbathjen e nevojshme rastet konkrete, apo si? Unë prapë këtu nuk dhe të kësha kalu për shemëll të mjekët për asjes për kohës fundit dhe mjetët e informimit e kanë dhënë të vetën dhe në takimit që i kanë për komisionet të formuar adekuat për këtë situatë, dhe më thënë komisionet gjegjese për shqetimin e pandemis, edhe në teknerë në vend, një këtë më thënë njën mirë të informuar më rrëth asaj masave mbrojtje. Mirë po, unë kësha kërkuar, dhe më thënë, edhe ke misionet jetë në kuadrë të populatës. Populatën të kine më të sinqirtë. Nuk duhet më shëhur nëse... Janë të prekur. Ajo po se po. Por nuk duhet më shëhur nëse ka pas një kontakt. Por nëse në këtë distancë sociale që kërkon mjeku me pacientin, i drejtohet mjekut me një fjalë se mjek i dashur apo mjeku im personal, unë e dishoj se kom pas një kontakt, ose kom qenë në event ku është përhapur një ditë ose dy ditë përpara në një lloj epidemisë të tillë, nuk e di a ju prek apo jo, por kom qenë rastisht i ndodhur në atë familje, në atë shoqëri ose në atë takim, është e mirë që
në atë distancën sociale të ja tregon mjekut, mandej mjeku merr masa shtesë që ki pacient të kontrolluar, se pacienti nuk duhet lërë pa kontrolluar. Dhe ne jemi ata të cilët, dhe më thonë, nëse bëjmë masa shtesë të kontrolit tonë në veshë dhe në maskat mbrojtëse, dhe më thonë atëherë, dhe bëjmë edhe kontrolën adekuatet të pacientit, dhe do të mbrojmë vetë vetën, dhe më thonë, dhe me kohë dhe të drejtojmë, dhe më thonë, pacientet e tje ku duhet. Për asje se edhe kontrola në distancë mund të bëjë gabime. Duke ditur se me një pijgje sa ke pasur temperaturë dhe pacienti ka prej atyre të cilët edhe ndoshta nuk kanë edhe termometër shtëpi, thotë jo, po thotë nuk kam. Po e them temperaturën është 37.5, temperaturë se e cila nuk tregon se ka ndonjë ndryshim shumë të lartë. Prandaj pa patë mundësi, domethënë s'parën që do ta bën, domethënë të shifet edhe kjo matje e temperaturës tek ta pacientit. Përmendet temperaturën, doktor, disi është çështje diskutabile kur kemi të bëjmë me temperaturën tek virusi korona. Nëse nuk gaboj, nuk kemi një temperaturë siç dim shpesh nga ftofjet ose nga gripit kemi edhe 40. Ktu si duket është temperatura 38, e keni analizuar këtë apo jo? Edhe ne nuk e zëm ndoshta shumë si çështje të madhe, 38 do e kalojmë. Është problem apo jo? Ne epidemiologët e kemi ndryshe, e kemi dhe nuk shkojnë me një simptom, të thonë ashtu. Prandaj edhe në grupin e komisionit për mbrojtje nga smundjet infektive, dhe më thonë, zakonisht janë të kritur mjaft epidemiologë për arsye se ne kemi anketën epidemiologike. Cilat pyetje? Cilat janë pyetje të së pari, dhe më thonë, në atë kuptimin e kontaktit social, bëhet pyetje, dhe më thonë, se ku ka qenë, si ka qenë, kur herë kemi fundit, edhe prekur që nuk kanë udhëtuar, nuk kanë pasur kontakt me të dyshuar, thjesht edhe shtëpi, ndoshta ose thjesht deri në spital ka shkuar. Ai jep një dhënë se ka qenë deri në spital. Dhe epidemiologë lidh ata se në spital ka pas mundësi, domethënë që ai dikun ta merr. Domethënë, edhe kjo është shumë një dhënë e duhur, nga se pacienti është i kujdesshëm dhe e ose thëse se erdh miku im, erdh familjari im nga ky vend, domethënë dishoj se diçka nuk ishin të shqetësuar, edhe ai miku rase nuk i ka treguar drejtë, domethënë ti thosë se jam në vetë izolim dhe kështu me radhë, nëse kjo të dhënë e ka, domethënë është një nga starti i anketës epidemiologjike të cilën një kohë domethënë e fillon ta bën. Mandej vin simptomat, mandej vin temperatura e cila sillet dikund 37.5, por mund të jetë edhe më e lartë temperatura, por kjo e bashkangjitur domethënë edhe me të dridhura, dhe më thënë, një lodhje të madhe, e të dridhura, dhe më thënë, një lodhje të madhe të trupit, dhe më thënë, ngulfatje, që është një simptom shumë i rrezikshëm se paraqitet pak me vonesë se veç kaplohen, dhe më thënë. Po thonë se veç më kur të fillon ajo ngulfatja ose vështërsia në frimarje më është pak si vonë, doktor? Po përfundojmë në... Mirë, edhe aty fillon, dhe më thënë, pjesa profesionale, të cilën nuk duhet pacientët, jo, nuk duhet pacientët të merren me ta. Në të thënë, nuk duhet pacientit të kërkuar nga mjeku arë më shkruj i këtë filan terapie. Së duhet të përmendi unë, se ndo është të dikush dhe të kap e përmendi epidemiologu dhe mire këtë terapie. Po. Në të thënë, kjo pjesë fillon ajo profesionale. Fillimisht, në të thënë, mjeku ta ome kanë në protokollin të fillojnë me... Algoritmin e kanë, po. Me algoritmin të fillojnë me terapie cilë është si pas simptomeve, dhe rrasë të dishuat më ndetë, dhe më thënë, dërgohë në klinikat infektive, njësish në repartit infektive, të gjdo spitali që e ka, që e përsedon, dhe më thënë, dhe tentohet nga jo që gjithashtu të mund të mundësohen gjdo spital i përgjishëm klinika, po të barë një infektolog të kese në repartit e tire, që të ndalon këto lë simptome dhe të tentohen shërimi adekuat i tire. Nuk duhet pacientit të merë, nuk duhet pacientit të kërkon nga mjeku onë më shkruj këtë ose atë terapi. Në dhe në të lehet, kjo është e punë profesionale. Se gabimi më i madh është se gjatë marrjes e këtyre terapive, ka mund të ndodhe edhe gabime të tjera të cilët janë kontra indikacion për marrjen e një terapie të tillë, të cilët mandej hasin vështërsi, mos thëm edhe gjendje fatale, do të thëm pacientet të cilët do të ishin marrë një terapi jo adekuate për gjendjen e tij të cilën e ka në ta. Do të thonë është e punë profesionale. Apeli është, dhe më thonë, përse një do të përmendi, tani distanca, rinë në shtëpi, dhe më thonë, shumë më rëndësi, kjo që mos e përhapim dikun tjetër, se ne nuk jemi njëzë që
rina vetëm në shtëpi, por për të kaluar ka kjo shtëpi deri në shtëpinë tjetër, ne duhet ta kalojmë edhe ambientin e jashtëm. Një nga tre këngji ekologjik që thonë ne, është edhe rrugët e ambientit jashtëm. A do të prekim, a do të marrim ajër, a do të marrim sende me veten, më thon, edhe jemi ata të cilët do ta transmetojmë deri te ajo shtëpi qeta që va fare nuk e ka virusin. Prandaj, edhe të dhënat dhe rekomendimet janë që të rrim në shtëpi të izoluar dhe po patëm nevojë vetëm për nevojë, domethënë ditore të dalim deri në shitore, mos vënohen atje, mos humbim kohë, domethënë mos grumullohena dhe të kthehen në shtëpi, domethënë të shtëpinë tonë dhe mos bartin, domethënë të çojmë në shtëpinë dikujt tjetër, të misafirit të tjetrit dhe kështu me radhë. Keni bërë matematikat? Deri kur do zgjat kjo situatë kështu? Unë uroj që të jemi gjithë në numër para se gjithasht tek e fundit edhe nëse zgjat, sa zgjat. Domethënë më rëndësi është që sipas meje ta kalojmë gjithë sa më lehtë dhe më pak viktima, por ja populli pyet kur do jetë piku, deri sa do qëndrojmë kështu, çka pastaj nëse edhe kur do kthehemi në jetën normale, pastaj këtu është edhe problemi tjetër psiqik, izolim ekonomik dhe gjitha doktor. Është e fakt, na është bërë një farë lloj tollëvije në kokë, nuk dimë edhe vetë si të shprehemi më veç. Dikush po e me më tepër durim po e kalon situatën. Po detyrat e epidemiologëve janë që të bëjnë parandalimin. Ato që kemi sugjeruar tek komisioni që kemi sugjeruar, domethënë te politikë bosit. Ne tani se rregull për shkon me parandalim. Është e fakt, është shumë e qartë domethënë se nuk ka pas një rritje eksponenciale të lartë, domethënë me një pik. Por si e shihni domethënë atë pikun atë majën domethënë të Triglavit, kështu që përmendin ne të Jugosllavisë, e kemi shpërndarë me një kozgjatje më të madhe. Dhe kjo maje ka qenë me e butë. Tre javë, katër javë kemi neve këto. Me but. Si është, si pas epidemiologëve? Në ka dhënë shansin, një kemi dhënë shansin dhe me thënë që ekipit profesional mjekve të cilët meren me shërimin e këtire, që është me simptomat të lenta, të rënda ose të mesme, që mund të shpëndan dhe të jepet një shërim adekuat, pa ndonjë presion, dhe pa një vendim se cilin do të mbajmë në aparate, cilin do të mbajmë në intenzive dhe cilin do të shkiqim për këtu. Pra, kjo shpërndarje e dal nga dal me një numër të kontrolueshëm e ka bërë që në Maqedoninë domethënë të kemi raste të pakta të vdekjeve, dhe pse edhe një është shumë, mirë po, krahasuar domethënë edhe me shtetet përreth, krahasuar edhe në botën domethënë, linia e shpërndarjes së epidemiologjisë e epidemisë, domethënë, është e kontrolluar. Dhe si që shohim, po kemi fatin ta kontrollojmë se than po flitet tash varësisht se cili nga këndvështrimi vet do përfundoj kjo aty dikun ka prilli, po diku shtot ka maj, po kam dëgjuar që prognozat janë edhe pak më të gjata dhe e gjithë kjo po krijon panik në vete të kë... Ne epidemiologët... Prandaj përsem, që fare epidemiologët po... Nuk e prognozëm në këtë kuptimin e ditve, muajve, pra si e se ne e shohëm atjene tani, mbasi ka arritur një pik. Nësi kemi këtë pikën e kontrolushme, që ta jetë shkon edhe horizontal. Kryesore më stritet për një herë... Ashtu, dhe më thënë qarë, pra si e se gjatë kësaj rjesëmërisë se këti linjes, dhe më thënë, kurve që e thua në në metodologji, ne do të kena mundësi që të në paraqitin në raset e para të shërimit. Dhe kështu do të më thënë do të kemi edhe eliminim të atyre të infektuarve do të thënë duke darur nga kjo lini. Dhe do të fillon do të më thënë, ne do të kena të knaqër të të kese një vi horizontale do të thënë, dhe do të vi e koha e mbaqës së distancës, të higjienës personale, të izolimit, të cilën qeveria sodhi do të thënë ta masa edhe gjatë vikendit, që bëri mirë për mua, dhe që i ndati grupë moshët e të rive me grupë moshët e më të rizikuarve, që mos vinë në kontaktet e tire sociale, dhe të mbahat kjo linji sa më e gjatë. Thash, epidemiologët në këtë kuptim bëjnë analiza. Dhe nëse kjo është aje që ne mund të kontrollojmë, ne do t'jena këtë rënashën, dhe me thënë se edhe rastet të cilët të jenë me një fatalitet, do t'jenë shumë të vogla, nëse mbajmë në kontrol, dhe më thënë,
dhe do të jepet shansit që profesionalistët, infektologët, të mbajnë, domethënë, në kontrol të gjithë të smurit dhe të japin shërimin e duhur pacientëve të cilët janë të infektuar dhe që kanë domethënë simptomatologji më serioze. Çdo mend se mjekët e bëjnë maksimumin, definitivisht po tregojnë domethënë edhe shifrat të cilat janë ato që janë, por mundin e tyre asnjëherë nuk mund ta anashkalojmë, doktor. Po ja që patë edhe ca mjek të cilët e thyen kodeksin e mjekëve. Si epidemiologët e komentojnë këtë, çfarë sugjerime keni ju në adresë të mjekëve dhe nga ana tjetër, domethënë edhe si kryetari i shoqatës së mjekëve? Unë sot të lezoha një shkrim, edhe ne jemi njërës. Mund të gabojnë, po ja që gabimet e mjekëve thonë, por, janë shumë të... Kjo është ajo të cilën, dhe më thonë, ne kemi marrë dhe kemi dhënë edhe betimin e Hipokratit, ne nuk mund të mbillëna dhe të mshena pas perdes në një arenë. Por asje se kemi dhënë betimin e Hipokratit dhe duhet të kena së bashku me pacientet. Unë kësha apeluar dhe të kolegët e mi, që është në të infektolog, që është në të mjekët a amë, të cilët që në të parët që vinë edhe me simptomet, ose me konkretisht me personat të infektuar, ose në thosët të infektuar, në thënë janë në kontaktin e parët të tire, mos i frigohen infekcionit, nësa ta marin masat adekuate mbrojtëse. Për asje se nuk ka se si të arrije virusi nëse ne mbrojna para prakisht. Por, duhet marë masa dhe më tërë shumë adekvate, dezinfektimi i hapsirave të tire, larja duarve pas dhe pas, para dhe pas çdo kontrollimi të tire, ndrimi maskave me kohë, dhe më thënë, vendosja e dezinficiencëve para dhe hires në për ambulantet të tire, në hospitalet të tire, dhe gjithsesi, atë sa kanë mundësi, dhe më thënë, përësi se do të përmendi edhe mjekët tam janë të lënur pak pas dore rreth sigurimit të mjeteve mbrojtëse të tire në kuptimin nga vetë qeveria, për asaj se ata drejt tani dhe me thënë i kanë bërë furnizimit për masat mbrojtëse direkt në mënyrë vetanake. Nuk është e problemi, mos kupton dikush se është e puna e harxhimeve, se këta kanë pas harxhime shtesa ndaj këndaj. Do të zamencohen ata, nuk është e problemi i harxhimit, është e problemi i pasjes, sa kanë mundësi një këta në më të funizohen. Për asje se dini që kohës fundit në më tanë kanë munges në për vende funizuse me maska, me alkohol. Edhe munges edhe qmimet janë rritur 3-4 fish edhe këtë, më shumë. Edhe kjo është mjekët, problem në vete. Edhe këtë mjekët. Edhe për mjekët, po edhe për populatën e gjerë, doktor. Po, është e ajo që dëksha thanë në më tanë se të mundësohet, në më tanë nuk është e problemi pagesës, të mundësohet sasira të duhura, për asije se është e mirë, gjdo pacient nuk ka mundësi që para se të vijet e mjë ku anë, për shumë të kontroluat dhe të vendoje një maskë. Po patë e mjek, a mundësi dhe me thonë, mundësia e pacientit vetë, po, në ja moment, që s'ka nësë për vete. Po, po edhe ta pregatit e para se të filloj edhe kontrolimin. Kjo dhe të ishte një mas test dhe me thonë një mbroqës edhe të mjekve. Prandaj edhe një herë thamë, e di mjekës, nëse i kanë marrë masat adekuate, në kohë, më thonë, nuk do të kenë ndonjë rrezik të infektimit të tire. Ka ndodhur, do ndodhe edhe në të ardhmen, do ndodhe. Një nga ajo është mos kujdesi i vetë personelit mjekësor rreth të përgatitjes së pranimit të pacientëve dhe e dita mos respekti i pacientëve të cilët vinë, domethënë, në thojza, të mbajnë fshësi, domethënë, për kontaktet e tija paraprake që i ka pasur ose simptomet. Nuk e din temperaturën, po e din a ka pas kulliqe ajo, a ka pas veshtërsi, a ka pas dridhje. Është rënd, doktore, sidomos kur e dim se tash është koha dhe me virusin e gripit, kemi simptomet e njëta, kemi persona alergjik, ftohje, gjitha këto disi, nga njëra anë po thonë për shembull nëse nuk keni këto simptoma, mos u paraqitni se mund të infektoheni, edhe për ne është rënd, doktor, besom në hall jemi. Po, prandaj edhe e përmenda në fillim. Po, dimë edhe si të veprojmë kushte normale. Sa do që ju po thoni se duhet paraqitni nëse keni temperaturë, keni kollitje, po kur ka persona të cilët paraqiten për këto raste, po kur e din mjeku anamnezën se është alergjik ose është me smundje kronike, nuk po e kapin shumë serioz, apo jam gabim dështa, se nuk po kemi teste për gjithë, apo çfarë është puna? A duhet gjithë testohemi, doktor?
Ja, edhe një pyetje shtesë po, shumë e rëndësi. Kemi tash mjaft pika testimi në vend, do të thonë, janë hapur. Në jo, është karakteristikë për asë se herë poshtë i sigurt, herë jo. Tek një person po dalin dy parë. Gjithashtu janë pyetje epidemiologjike, do të thonë, dhe edhe të cilët ne mundohen edhe më një vëmë tu asërën të përmend në përmjet një algoritmi të cilën e kemi zaktuar. Ka ardhë koha, fillimisht më thënë ishte numri edhe më i vogël i të infektuarve, dhe pikat i kishim të testimit i kishim më të vogla. Dhe kishim algoritmin me disa kushte para prake të cilët ishim vështirë për shembull për të dalë, a është për të testuar ajo. Ne sugjeruam dhe nëpërmjet të shoqatave të ndryshme kemi bërë edhe një apel deri te komisioni gjegjes, domethënë për smundjet infektive, që të ndryshuar pak këtë lloj algoritmi të jetë më i butë, për arsye se jo çdo kusht e dinë ka pas kontakt ajo, domethënë. Në rrasë se shtiklohet atje se nuk ka pas kontakt, ai nuk është për testim. Eliminohet nga rendi i testimit. Tani duhet kjo të zbutet për arsye se janë shtuar testet, janë shtuar pikat e marrjes së mostrave për analizë dhe sugjerimi i organizatës botënore së shëndetësisë ku ishte testim dhe vetëm testim, është mirë, domethënë që mund të na dalë neve se gjatë testimit dhe që i bëjmë të na dalë një numër tash edhe shumë më i madh se sa ditëve të kaluara, por nuk duhet na frikon ajo. Deri sa atëherë kur ki numëri testimit do tjetë i kontrolushëm për ne epidemiologët, që të mund të kemë një përpëshmëri, dhe me thënë një krasim të numërit të mjekve të cilët dhe përkujdesin për këta dhe ata të cilët janë të infektuar. Vetëm në thënë të jetë e kontroluara. Nuk duhet në friguar nëse numëri në del ata, pozitiv. Ato që përmendet juve, kemi rasat që në dalën edhe testet negative. Më thonë, nuk do të thosë se testi është e ashtë sensitiv dhe të gjitha rase dhe tjada. Shumë varet të kohës marrës së inkubacionit të cilën kohë. Shumë kohë, shumë varet edhe jo. Nuk mund të tash unë më tregoj dikush se para 2 minutave pata një kontakt me të dishuarin ose të konfirmuarin me COVID dhe tani edhe marrë unë strishë dhe të pritë të jetë ajë pozitiv. Pra do të kese edhe kohë që ki virusë më thonë të futën në mukozën dhe të filloj të shumëzohet dhe të japë dhe më thënë të aktivizohet më tepër që ti e po dhe simptomet e antitrupsat e saja në serum dhe të paraqite dhe më thënë dhe testi pozitiv. Pra të gjitha këto e bojnë dhe më thënë që prende janë edhe rritë testimet, prende janë edhe testimi parë, testimi ditë, testimi tre dhe më thënë prandaj edhe duhet kemi vaksina ilaçe po nuk kemi, si e komentoni këtë profesor, deri ku jeni, mendoj kur themi, deri ku është shkenca në këtë drejtim, mjekësia? Unë sot më njësi pata disa nga leksionet e cilët i pata me studentët online dhe pata edhe pyetje nga vetë studentët dhe përmendën ata vitin 1915, dikush 56, në eksperimentet në për laboratorët e ndryshme ndaj këndaj. Ekzistojnë, ka në bot kemi mutacionet të cilët ndodhin në natyrë, të cilët ndodhen gjithashtu ndodhen edhe me bakterin, ndodhen me viruset, me protozoarët, po ndodhin edhe ata në laboratore të ndryshme shkencore të cilët bëhen. Por jonë, ekzistojnë mutacionet dhe me thonë dhe mund nga ki virus dhe me thonë COVID-19 e bënë që të kete një rezistencë një afat gjate në apsirat e jashme dhe me thonë dhe të bënë dhe me thonë të jetë e mëjë transmituashëm duke që ndruar më gjatë në mjetët e jashme dhe të infektohat për mes njëzve. Pra jonë të, qka ne, si të të zbulojmë, dhe me thonë duhet testimet. Tjetër ajo që popullatat të nëri shkencëtarët në kuptimin asaj ato gjenë vaksina jo. Unë besoj se edhe me u gjetër vaksina, ne nuk do të kemi ko në shpejtësinë për hapjes së kësaj pandemie që ne të mund të vaksinohemi dhe të mbrohemi nga kjo pandemi. Do të jetë edhe për gjeneratët e ashme, dhe më thënë edhe për ata ne zbulimi vaksinës, e cira ndoshta është edhe nesër mund të ata dikush të shpallë se ka gjetur. Ka shumë portale që thonë kemi gjetë këtë, kemi gjetë këtë. Këtë është ndërhyj, kemi edhe shumë ilaçe të cilat po fliten, po përfolen për to, varësisht prej cilit vend, cili ilaçe kështu me radha. Mendoni se ne pacientët tanë, po i trajtojmë, do me thënë, në klinikën infektologjisë, ashtu si që rekomandojnë organizata botërore shëndetësisë, edhe në aspekt të trajtimit si epidemiolog, qëfar po sugjeroni? Epidemiologia edhe njërë përmjënda, është e parandaluse. Mëndej punën e klinikës më rëmë infektologëve. Për populatën shumë më rëndësi është, edhe njerë për para e përmendë dhe tani e përmendi. Nuk duhet ata të fusën në mënirën e veprimit të dhënjës e terapisë.
ka komisione të cilat janë shumë të përzira për farmakokinetike në barnave të cilat meren, ku veprojnë, si veprojnë dhe ku dhe të kjenë ndikimet efektet e pa dëshirushme të këtire terapisë që i marrin. Pra, ata lëmë njëtën e vëllëmë profesionizve të të meren. Populata duhet të merë vetëm sugjerimet, rekomendimet të cilat çdo ditë edhe njëtët informimi si që jeni ju, dhe me thonë, konferencët e përdiqme të Ministrës të Shëndetësisë dhe apelet e njëzve të populuar, si që shofë ndalin edhe futbolistë, dalin edhe këngtarë dhe atane, duke na u lutur që të qëndrojmë në shpi, kemi dalë edhe nesim njëk të thona se ne jemi në vijën e parë, ata të cilët janë në shpi, në tri në shpi, dhe dhe të merën me këtë gjërë. Nësa punën e shërimi, dhe më thënë, u alëm i infektologëve, dhe për terapinë të cilën është supozuar në botë, të cilën edhe e ka provuar edhe shteti jonë, dhe më thënë, të merën profesionistët për asje se terapia nuk jepet vetëm nga një person, nuk jepet vetëm nga një infektolog, por terapia, dhe më thënë, jepet në formë të konziliumit dhe ka etapa e dhënjës e saj. Nuk merë, dhe më thënë, edhe. Ne shpesh kemi përmendë edhe para prakisht, dhe më thënë, nga viruset e tjera. Së ndimon antibiotiku. Tani, në thojza, filan antibiotiku, ndimon, filan antibiotiku, në ndimon, dhe këshë mërë përzire terapisht. Këtë e kajnë profesionistët. Edhe ne si infektolog nuk merë në me këta. Dhe më thënë, atë në të bëjnë edhe. Ne e qëmë deri të infektologu, i cili mandet duhet të bëjë shërimi. Pra ne e bëjnë një apel edhe të populata. Mos kërkojnë nga mjekët amë që të shkruajnë ose të përshkruajnë për mes recetave antibiotik të cilet ndoshta për ato janë fatale. Ndoshta për ato pacient dhe më thënë janë fatale për asje se jështë do kushtë të dinë për shumë se mos ka ndo një efekt negativ i cili barin dhe cilin dhe ta marë mund tjetë e oale, gjiko, kardiometatikët. Keni këshive dhe për mediat, për gazetartë? Une... Sa është më rëndësi dime dhe ne sakt varësish se qka po informojmë, qka po pyesim, qka po plasojmë? Po gabojmë apo jo? Po, zdo kush mund të gabojnë, edhe ne, nga të këti emisionet mund kemi gabojnë diçka. Po, mos jetë me qëllim që të hapim dezinformata. Pra, dezinformata duhet leon anërës në të këta raste. Dhe të meren, edhe mjetet e informimit, për edhe ju si gazetar. Shumë rëndësi dhe me thënë është ajo, jo që thët ministri, se ministri bën vetëm për cilën e profesionistëve. Më dhe në ata të cilët në janë komisionin. Unë një kohë që kur kanë qenë dikur edhe antari komisionit për smunjit e infektive dhe një antari komisionit për sildhen e ligjit për mbrojtje shëndetësore për smunjit e infektive, kemi qenë dikundit deri dhe në 17. Të gjithë janë profesionist ata. Ja për së gjirim, atje janë të përzirë, ka infektolog, ka klinicist, ka epidemiolog, dhe kështu më ratë të cilët e bën një konglomerat të të gjitha të dhënave dhe ja plasojnë ministrit që t'jale në mjetet informimit. Ju jeni ata të cilët e shpëndani më ndaj këta. Dhe ata që jenë në formë zirtare, jenë mirë të shpëndan dhe së më pak dhe më thënë të infiltrohat dhe më thënë populata për mes portaleve të cilët nuk marim përgjësi për lajmet të cilët i shpëndani dhe më thënë. Unë ka lajmet të cilët thonë një gjithë këshu e shëroj, një gjithë këshu e pastroj dhe këshu më radhë, më thënë, jo vetëm për koronavirusin, për edhe shumë tjera të cilët... Do të të bazojmë në organet kompetente, po, institucionet, po. Në organet të cilët, janë organet të cilët janë kompetente, pra, ministri i transmiton të... Rekomandimet, këshillat, vendimet, të vendimet e komisionit i cilët është adhe. Por i kemi edhe shtabet e krizave, të cilët gjithashtu, dhe më thënë, aprovojnë në për komuna, dhe më thënë, veqeverisin lokale, në për bashkësit lokale, dhe me thënë, në për shtëpijit e shëndetit të cilët të gjitha aprovojnë rekomendimit të dhona nga ki komision i caktuar. Profesor, u munduam të marim një prognoz dhe rikur kështu, përgjigje nuk patëm kështu. Sakt, po, për fund të krejtë emisioni, qëfar do thënë? Nuk jam skeptik nga të, mirë po, në zonë fakti, tre ditet radhazi kemi një mbajtjet të linjës, kurbës që thonë atë në formë horizontale. Nuk kemi rritje, në thënë, rase vazhdojnë këtë trend, në thënë, të shpresojmë në ditë më të mira, por mos harojmë se shtimi i pikave të testimit, levizja populatës, e banë që nuk o që di që mund të naparacit edhe një pik tjetër, e cila nuk është diçka që nuk pritet, tek ne kemi epidemiologët, pra
me veprimit të cilët kemi bërë në vendet ku merret strisho dhe shtimi profesionalve për marrjen e testimeve, domethënë shtimi i numrit të testimeve, domethënë të na dalë edhe një numër më i madh, por nuk mund duhet na frikon kjo. Për arsye se çdo testim na bën që ne të dimë për personin dhe të marrim mas për parandalim në kohë të shërimit të tij. Kjo është një nga ne si epidemiolog, domethënë që shohim atë në ditën e nesmër, domethënë kur e shohim këtë vijë se na shkon në vijë horizontale. Por, presi, por po. Jo, por jo, mos na habiteni rase në aparatit, domethënë edhe një pikë tjetër, e cila pas 3-4 ditëve të shkuarjes në formën horizontale të kemi në një rritje, por kjo rritje është e pritshme për arsye të shtimit të numrit të testimeve në vendet e ndryshme, për arsye se dim që... Se ka edhe, vende edhe asë që po i testojnë, për shemë, po edhe, edhe kjetarët e komunave, edhe drejtorët e spitaleve, drejtorët e spitaleve, drejtorët e shtëpijave dhe shëndetit, bërësit lokale, dhe më thonë në vendet ku kanë filluar numri të rritët i të infektuarve, kërkojnë që të shtohon edhe pikat, ministri para paraqitje dhe dhe më thonë pikat e marrjes në lëvizje, që është dinamike, dhe më thonë për marrjen e testimeve, kështu që kiqja shumë e mirë u bë e mjekëve am në marrjen qoftë edhe telefonatave për një algoritëm të cilin mund të marrin domethënë pacientët që mund të testohen për ato që thash kërkesën që kërkojnë domethënë që këto kriteriume të ulën një çik për arsye se nuk e din domethënë se ka edhe të tilla që nuk kanë simptome domethënë por duan të testohen. Si të testojnë ata, datën e të cilët që u paraqitën simptomat e njëta, edhe një pyetje po, çështje krejt përfund. Shpeshherë dëgjojmë në rrjetet sociale kërkesat e popullatës izolojeni këtë qytet, izolojeni këtë qytet e kështu me radhë. Atu alem ato organeve kompetente, ata të vendosin se cili qytet duhet të izolohet ose të futet në karantinë? Në jo, kjo është një nga masat të cilët askush nuk e dëshiron. Edhe politika nuk e dëshiron, por nuk e dëshiron, domethënë edhe mi po profesionistët po. Në kuptimin e profesionistëve neve si epidemiolog, çdo lloj izolimit, mos lëvizjes së njerëzve të infektuar brenda një popullatësi të infektuar, domethënë do të ishte një nga shpuqja e asaj rrugës për përhapjes zinxhirit ata. Kemi pa në mjetet e informimit, domethënë nëpër Facebook ata në ku kanë vënë kokrat e qibritit dhe ku kanë hek një shkreps. Kjo ajo të cilën ne mundona epidemiologët të shputim këtë rrugë të përhapjes. Kjo është izolimi, kjo është vetë izolimi, kjo është karantini. Dhe pse jo, në më thënë nëse me një qitet, me një vend, që është edhe lokale, se mund të jenë edhe lokale, në më thënë karantinet e njëzve të këthirë në përvendet me rizik të lartë, në më thënë këta 14 ditë të izolimit dhe tire, është një loj mirë e prevencionit, që mos vjetë, në më thënë, të përhapja, gati tani të një vend që sa do kudo një e kemi të kontroluar. Mos në dalë nga kontrolit, në thënë, numri i të infektuarve. Profesor, faleminderit që ndatë kohën, gatë tova i rëdhën sonte në Provita për ta realizuar këtë emision dhe për të ndarë këto informacione bashkë me shikuesit e Provitës, unë sinqerisht që falemderoj. Që çdoherë kur kemi nevoj, ju jeni këtu, po besoj se këtë bashkëpunim do e vazhdojnë edhe kolegët e juaj, mjekët tjerë, pa marë parasysh se cilës fushë të mjekësisë i takojnë. Se kemi nevoj për të na informuar dhe... Nuk ka pas asë shumë mjekët profesioniste, dhe më thamë, për një informim të tilë, për asje se me të vërtet kam pas shumë informacione edhe të shkruara, dhe më thamë, nga Ministria Shëndetësisë, kam munguar tekste shkipe, të cilët në kohës fundit po përmirsohen, edhe për populatën, edhe për mjekët anë, dhe më thamë, të përmirsohet pak algoritmi i marjes, gjithësisht i anketës epidemiologike, në zbuqin e kriteriumeve të testimit, do të thonë të mund të testohen sa më numër më i madh, mos na rrejë rase na del kurba në rritje, do të thonë eksa, por do të jetë pozitive se ashtu numri i testimeve. Dhe kjo ishte emisioni i qelluar, unë mendoj dhe ju faleminderoj për këtë që më thirrët popullatën të vetësim, do të thonë dhe të evaluojmë edhe një herë që në të rinë për shtëpia nuk bëhet të kenë rastin, do të thonë të jenë me fëmijët e tyre, do të thonë që të mundit të përmallohon, për asje se përdishmëria dhe aktivitetet e përdishme në kanë mojtë largona nga familja. Situatë është e këtit, gjendja është e këtit, duhet pak... Me këtë solidarizim rrëthmive të tonë dhe plegjve ta, në më thënë,
të bën shputin e kësaj rrugës të ndërpresëm infekcionin më të gjeshëm dhe për hapin e koronavirusit. Profesor, faleminderit. Edhe ju faleminderit për emisionin dhe në tjena të gashëm sa herë që në thini. Pa. Ka që pra shikues të nderuar për këtë emision ku i ftuar ishte profesor dr. Nevzat Elezi, epidemiolog dhe njerit kryetar i Shoqatës së Mjekëve Shqiptar të Maqedonisë Veriut. Unë prej këtu ju përshëndes, ju le takim të sërishëm të hënën e ardhshme, por jo nga studioja, pasi që edhe ne duke dashur të parandalojmë për hapjen e virusit korona, vendosëm që emisionin ta realizojmë në teren. Unë shpresoj në bashkëpunim me ju, para se gjithash ju mjek e ekspert të fushave të tjera të cilet e ndiqni emisionin Provita, do jeni këtu për neve dhe për shikuesit e programit ton. Unë ju falenderoj dhe shpresoj se sërish dhe të shifemi pra të në ardhshëm.